Është ambasadori i Bashkimit Evropian Gonzato. Dimensionet parlamentar të CE-it. Në këtë nismë, bëhen bashk shtetet antare ekzistuese dhe ato që do të jenë shtete antare në të ardhmen, kolegët e mi shqiptarë. Është e qartë që të dyja palët kuptojnë si brenda ashtu dhe jashtë zgjerimin është i rëndësishëm dhe duhet quar mëtej, dhe për këtë na duhen përpjekja të mëtejshme të forta për reforma. Gjëja e dytë për cilën dëshiroj të flasë është plani i rritjes për Ballkanin Perëndimor. Qartësisht, mënyra se si e mbështesim ne zhvillimin socioekonomik dhe konvergjencën socioekonomike me BE-n, ndërkohë që ne mbështesim edhe ecurinë për reforma themelore që janë të domosdoshme për procesin e antarësimit në BE. Dhe këto janë të reflektuara në katër shtyllat e planit të rritjes, të cilat janë të ndërlidhura me njëra tjetrën dhe natyrisht do të sjellin ndikimin e tyre në suksesin e kësaj nisme. Nuk duhet të harrojmë që kjo nisme e re e lançuar nga Komisioni Evropian pothuajse përpara një viti, dhe në fakt vetëm përpara një viti duhet të them, kërkon që të rrisë integrimin rajonal ekonomik me anën e tregut përbashkët rajonal dhe që të fuqizojë edhe lidhjet ekonomike të rajonit me tregun e përbashkët të BE-s. Dhe këto dy elemente ecin në formë paralele, duke hapur tregun ton për produktet e Ballkanit Perëndimor, dhe ne u kërkojmë shtetet e Ballkanit Perëndimor që të hapin tregjet e tyre për qinjet që janë shtete antare të BE-s, sepse ky treg i përbashkët rajonal është themelor për të tej kaluar të tregje të vogla, të fragmentuara, duke i bërë më kompetitive, pra më konkuruese të gjithë punonjësit apo investuesit. Dhe natyrisht që ecuria e rritur deri më tash, për shembull për korridoret e gjelbra, për zonën e vetme europiane të pagesave, apo për Wi-Fi për Ballkanin Perëndimor, të gjitha këto janë vërtet gjëra për të përgëzuar, por në të njëjtën kohë gjithë rajoni duhet të përshpejtojë përpjekjet e veta për zbatimin e planit të veprimit për tregun e përbashkët rajonal, si dhe të ecet përpara për të fuqizuar integrimin ekonomik të rajonit. Pasi duke bërë këtë, do të lehtësohet miratimi dhe arritja e standardeve të BE-s në të gjithë rajonin, si edhe parafrimi me rregullat e BE-s, gjë kryesore kjo për të gjithë rajonin. Kur ky rajon të aplikojë të gjitha standardet e BE-s, qoftë kjo sot apo në të ardhmen, atëherë do të arrihet antarësimi, pra vendet e Ballkanit Perëndimor do të kenë arritur të njëjtat praktika dhe ky do të jetë realitet, pra integrimi në BE. Gjithashtu, angazhimi i shtuar në çështjet e jashtme dhe të politikës së sigurisë të BE-s janë shumë të rëndësishme. Dhe këtu parafrimi i plot dhe lizimi i plot me politikën e përbashkët të BE-s për çështjet e jashtme dhe ato të sigurisë në rastin e Shqipërisë është objektivi ynë i përbashkët, sepse ne jetojmë në një kontekst gjeopolitik kompleks dhe duhet të veprojmë së bashku si europian për këto kriza, qoftë agresioni rus në Ukrainë, ndryshimet klimatike apo situata në linjën e mesme. Kjo është vetëm mënyrë se si mund të mbrojmë interesat dhe vlerat tona të përbashkëta. Bashkëpunimi rajonal sjell shndërrim dhe promovon paqen dhe stabilitetin, dhe na duhet vërtet shumë kjo gjë. Dhe këtë e kemi parë edhe në proceset të tjera të zgjerimit në BE. Një mjedis ku ka besim është kyç për zbatimin e reformave të cilat janë të domosdoshme për antarësimin në BE dhe bëjnë të mundur që vendet të përqendrojnë në një objektiv të vetëm që është integrimi evropian. Në këtë kontekst, kuvendet, parlamentet kanë një rol kyç për të luajtur për të sjellë vendet më pranë njëra tjetrës dhe më tej në antarësimin në BE. Prandaj shkëmbimi i ideve sot është e shumë i mirë dhe e vlerësoj shumë, sepse vetëm parlamentet mund të sjellin legitimitet demokratik në procesin e antarësimit. Sepse ashtu siç e them gjithmonë, procesi i antarësimit nuk është thjesht një proces teknokratik, por do të thotë ndryshimi të gjithë shoqërisë, dhe për këtë duhet roli i kuvendit. Dhe duke punuar të gjithë së bashku, ne synojmë që të ofrohet dhe të arrihet një rajon më i qëndrueshëm, më i sigurt, më i begatë, më i ndërlidhur, sepse së bashku ne po e bëjmë këtë rajon dhe Evropën më të fortë, më të sigurt e më të mirë për të ardhmen. Faleminderit të gjithëve.